me tragjedinë e Titan do bëhet një film I vërtetë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ngjarjet e tmeshme të nëndecës Titan të oceangatë mbërthyen botën dhe Hollywoodi tashmë po e kthen atë në një film. Dërguar për të eksploruar rënojat e Titanikut, nëndecja humbi kontaktin dhe u zhduk në brigjet e SHB dhe Kanadas pothuajse 2 orë pas nisjes. Pas një kërkimi 5 ditor, u zbulua se Titan kishte shpërthyer Texas briste, duke vrarë të 5 burrat në bord duke përfshirë CEO-n e oceangate, Stockton Rush. 4 muaj më vonë, është njoftuar për një film të shanit thriller së bashku me një dokumentar nga Mind Riot Entertainment, të dy të tituluar aktualisht Salvaged. Brian Dobbins, producenti pas Blackish dhe The Blackening, ka nënshkruar për bashkëprodhimin e filmin. Filmi mendohet të mbuloj periudhën para, gjatë dhe pas tragjedisë me Justin McGregor të mindriot dhe Jonathan Kesey të vendosur për të shkruar skenarin. Filmi ynë jo vetëm që do të nderoj të gjitha ata që janë përfshirë në tragjedinë zhytëse dhe familjet e tyre, por filmi do të shërbej si një anije që trajton gjithashtu një shqetësim më makro për natyrën e medias sot. Regjisorët thonë se bota ka të drejtë të di të vërtetën, duke theksuar se ka gjithmonë nuanca. Në korrik, drejtori I Titanikut, James Cameron, mohoi të dëshironte të bënte një version të dramatizuar të ngjarjeve. Një dokumentar I Channel 5 mbi tragjedinë u transmetua menjëherë pasi tragjedia u konfirmua.